Shteti Islamik ka marrë përgjegjësinë e sulmit të së hënës në Universitetin Shtetëror të Ohios, ku mbetën të plagosur 11 persona. ISIS pretendon se refugjati somalez Abdul Razak Ali Artant, 20 vjeç, që u vra nga policia, ishte një ushtar i kauzës së tyre. Por familja e të vrarit ka mohuar një gjë të tillë. Ata u kanë thënë miqve se nuk kishin ndonjë ide që djali i tyre, student kolegji, po përgatiste një sulm terrorist apo të kishte prirje ekstremiste. Të hënën, studenti somalez në Universitetin Shtetëror të Ohios, Abdul Razak Ali Artan, përplasi makinën mbi një turm njerëzish dhe më pas doli nga automjeti me një thikë në dorë, duke thërruar 11 persona. Ai u qellua dhe u vra nga policia. Ne duhet ta shqyrtojmë këtë si një sulm terrorist, tha shefja e policisë së Columbus, Kim Jacobs. FBI u është bashkuar hetimeve të policisë lokale.